Zotit të barë e kotala në ka shpal një fe që në te ka kërkesa. E këto kërkesa janë me karakter të zbatimit apo me karakter të largimit. Ndë qka kërkohet me zbatu, ndë qka kërkohet të largosh besoj. Ndë qka kërkohet me besu, realisht. Dhe në gjitha këto dimenzionin këto fusha, ka kufi. Pra në besimi që Allah ka kërkohet besojmë të ka kufi. Të kalimi ati kufin është të prim. Pastaj ai është mungesë e fesë pastaj nuk është më fe. Kjo që domthon feja nuk ka të bëjë me teprimin asnjëherë. Asnjë udhëzim fetar nuk mund të gjykohet me teprim. Asose. Mirë po individët mund të qasen fesë, mund të qasen fesë me një lloj vulgariteti ose me një lloj inferioriteti të dyjat. Apo qëralisht pasta i bën ata që ta teprojnë në qasën e ty në dajfesa. Teprimi mund tjetë edhe me qasën dajfes, edhe me lërgim dajfes. Këtu dy janë teprime. Ka zakonisht kur flasim për teprimin, kjetë parasysh aja pjesë e praktikës. E i fetari i mafi po, që adhuron shumë. Mirë po, edhe praktisja mund të nga një tepër të atëm. Domthon paramendohet besimtari, dashur me bënë lëshim caktum, paramendohet besimtari me bënë një gabim caktum, po nganjëherë këtu teprohet. Ka teprim në mëkate, ka teprim në lëshim. E kështu me radhë. Pra kemi teprim në praktikim dhe kemi teprim në lëshim. Gjitha këtu njihen, domthon, në bazë të kufive që i ka vendosur shariati. Prandaj njerëzit që duhet të folin për teprimin, nuk mund të flasin për teprimin nëse nuk e njohin mesatarën që kemi bujt për ta. Mesatarën e përsektuar një baza fetara. Në përshamull, mund të flitë për teprimin në shpenzim, teprimin në ushqim. Në gjitha këto fushat e tjera, përshamull, mund të flitë ekspertë saktum. Me për kur bëzja për teprimin në fej, duhet të njëm qka feja. Dhe kur dikush e tepran në fej. Dhe duhet njën kufit e fejs për të njër pasaj kur dikush e ka tepruar në praktikim të fesë. Kështë më nëjë që të primi është i qërtuar, është i keqë, edhe feja refuzon. Edhe atë herë kur bëtë në amër të sojë është refuzuar. Pa të primi me fe, luftohet me fe. Me fe. Nuk mund të luftohet dhe njëhet me fe. Dhe të primi njëhet me fe, e pastaj luftohet me fe. Nuk mundën të primi për shumë ta njoj me diqë të të pas me fe. Nëse bëhet që për të primi në fe. Që bëhet për të primi në dykon tjetër, njëhet me standarë dhe me mësimet e ati profile që e gjykojmë.